Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Sa? Putini. Ha. Do pi vot shumë. Do pi vot ka Putini, okay. Edhe i ka disa butona këtu që. Po të shumë një buton që shumë e dynja. Që shumë e dynja, ja. Të shumë jetë, në më të. Pore. Sa idiot i e. Bone video, më idiot. Kjo është teoria. Qofse Putini pi vodka, sipas babit tim, qofse shtypin buton, shpërthen çdo gjë, kështu që shijojeni ju. Okej, love you. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.